metrem 10 maj, në mëngjesin e hershëm, forcat policore vendase, Skënderajt, e rrethojnë shtëpinë e Tahirit. E thrasin, mu dërzua. E refuzën mu dërzua. Në fillim? Po, thotë se ju mundi me më, dojnë me më rehe, dojnë, sikur me më keni bo për parë, dojnë me më maltretu, dojnë me më shkatrua, nuk ju dërzona. Kanë bo presion, të, duhet më dërzu, po të lipë gjyqi, me nësë kej kur gjo, garantojmë që s'ka me të prekush me dorë, s'ka prandua. Në falë, në ndërhy këtu, tani ishte vetëm policia e Skënderajt. Gjithë njësë Skënderajt. Ty ditë që ka marrë një sija speciale. Ata ishin të informuar që do të vinë një sija speciale. Sekretari krajnor ka vendosë me që një sija speciale, me intervenua, edhe që me vështirësi ka dhonë këtë urdhën, ty ditë që ditë feste, po, që ta ka qenë shumë delikate, po mësë kështë e intervenu se këtë ajë krajnorë, edhe me lut njësi speciale me shku njësia arraz bashkume federale, kështë e me akuzu se këtë ajë krajnorë, ti së pëndën një arrestuë kriminellët, ke marrë raportin që njerë është në që lip gjyqi, onë shpisë këtë ashtë në intervenua. Dhe për kundet dëshirës vetë, ka thonë letë intervenua. Dhe dalë ma t'i ku kemë. Pirisht. Nuk dalë më dërzua. Ma në fund, pra se t'kallojmë këto... Ka kurzua, urdo? Pra se t'kallojmë atutje, nuk dërzohet. Nga kërkesa policisë se Skënderajt. Po. Kërkohet i afrohet një marveshje, ashtu si që është folur, ne për dokumentar dhe dëshmitar okular, është e vërtet që është afruar marveshje për mes meq, shokve, njerëzve caktum, bashkëshatar? Mas pari, fillimisht, ka qenë një zëvendës komandanti e rezervë, një cvetku nuk e dim jemnin, e cilë është aktivizuës e të nishën, në krahin janë aktivizua ata që kanë dalë pensionë disa komandanta për shkak situatës krijume, janë aktivizua për sërinë shërbim. Një ndër ta ka qenë që këtë Cvetkiu, që më parë ka qenë zëvendës komandant në Skënderaj. Ta i thëtë, letë vjenë Cvetku, letë vjenë të une, mësafir, rrimë, pinë qaj, dhe dikur shkoj me të këmë thëtë kë. Cvetku s'ka prandua, është frigua. Ka thonë, eva një pra, le djenë filon festeku një puntori si vime shtetënorë, Mitrovic, Serb. Eshtë fjalla për Zoran Elizovicin. Për? Zoran Elizovicin. Ashtu është po, Zoranin. Puntori si vime shtetënorë. Pse i kërkoj vetëm Serbët? Jo, ka ljubë një dërzuë dhe Faruk Mehmeti, ka qenë kryeshef i si vime shtetënorë në Mitrovic. Me fjallë tjera, po kërkon vetëm punëtore si ujmi shtetënorë mi u dërzua. Jo, punëtore si ujmi publik. E kanë siel një Zoranin, po për fatë keqë, jo atë Zoranin që ka kërku o Tahiri, po një Zoran tjetër, thonë po të lypë, ka thonë po nëse njo, po të lypë. Për 20 minuta kanë siel nga Mitrovica, kërë ka po, ka thonë soky kjo trahti për dhe në më trahtua, dhe aty, definitivisht, ka refuzu mu pranua. Ndërkohë është e vërtet që janë sjellë disa njerëz me autoritet shqiptarë, me autoritet në popull, asë kujë si ka besu. Tonë ka thonojnë be stemë dhe dërzohë, se s'ka me gjithë gjonë. Së dërzohë. Ndërkohë ka rritë njësia speciale me Franz Kosin, komandant. Shefi njësi speciale të cilin ishin vendosur në Gërmi dhe në Ajvali. Po, a janë këta në Prishtin, po? Qëta janë. Dhe me të ardhën tyne kanë arë 8 vetë me 2 makina, njësia speciale. Ka urnu njësis vendase mu largua me bo një rrethin e gjonë rrëth shpije. Ka thonë, unë e kapi përveshë i ja u dërzoj. Franz Kos. Franz Kos.
ka thonë kjo punë për mu, mesu meni jam e te. Me fjallë tjera ka bërë në zhënë. Dhe? Dhe ka urnu se të gjatë gjithë kohës të ajeri ka komuniku me njerës për i katit dytë, ka pas shpinë dy katëshë. Për i divahonës, ose për i një dritarë këmej, për qelerit. Ka dojtë hera nërë këmej. Ka urnu në vremes mjetëve të lidhjes Franci, ka urnu e pjeshtarën e vetë që ka qenë i lëcumë të dera o borët në një qumë, i ka thonë, dhe pra, aji ka përdor bombat me tim, granatën me tim, i pushë speciale. Ja ka gjujt prej, ku ka qenë im shefun, për dritarën divahone. Tahiri ka pa pikajt erdhë, granata. Me pushë, me një fyshek, ja ka qëllu e ka marrë këtu në fytë, e ka lënë dekur. Njën për... Vrasja parë. Vrasja parë. Qëka ndodhë? Në aneks shpisë në ty katë që Tahirit ka qenë një shtepisë e vogël, odë, i thonë ta, oda e për musafirëve. Ta. Në odë ka qenë baba i Tahirit në bihu. Ta. Për cilin njësia nuk ka ditë që ka njëri gjallë në shpisë. Dhe i armatusëm? Po. Në bihë i armatusëm dhe pas ka pas pushkën qitë në ndritare, ajo shpija përdhese. Pështetën për ndritare, me shpinë për ndritares, e këthim ka o borri, një siti tjetër, një social, një tubici, ty mos di që mas e ka pushkën në zerkë, kur ka kris pushka, e ka një që ta hiri gjujti me pushkë, ja ku ka dhe spushën dhe e vret e jafërsis një meter, e vret policin e dytë. Po. Dhe që ka ndohë tash? Kur shijet bëhat dram, një policë shqiptari i vendit, me cilin Tahiri ka qenë ushtar, dhe njoftë mirë. Fjallë është për Muhammed Selmane. Bravo. Më cilin e ka kry shërbimin në shtarat? Pa automat, se flitë të gjaja se ja ka drejtu automatin e pa vërtet. Unë kam dëgjuar dhe lexuar se ai ja ka, pasi e ka lësuar, pas këtyre dy vrasje, Muhammed Selmanaj, shoku i shërbimit u shtarak, të Tahrim ES, dërzohet, qënë duhet lartë, dhe afrohet kullës Tahrim ES duke e thirur, dhe pastaj, kinë se me vonë, një ka drejtuar automatikun. Fare komplet e pavërtet, absolutisht e pavërtet. Kjo dalë tash të shpresu që bile këta dhe të ndigjan. O Tahir, ka thirë, a përshet që apë du më bu. Muhammed Selmane. Po, mos le që une të marë përgjësin, s'ka me të prej kush më dorë. A i ka dalë tash hap të zi, të një bunar, hap të zi, në bërë, e ka vra Tahiri. Sërte vërtej që ka drejtu automatin. Do më thonë, nuk ka pas kompromis. Tash u bo polici i tretë u vra. Nga Tahiri. Tash nga Tahiri. Një special që tjetër e merë pej Ljome, na i thomë Rezhnik, jo në to anëte e kerëve që bojnë sonë e talë. Po. E merë si mjetë improvizusë, e Ljome e bjene e pështet në drejtare. Si në formë shkallë. Me shvizu si shkallë, për më gjujt në divahone, të mëndu se Tahiri ose është i avilanosun pej me dheta, me qina bombe time që ju kanë gjujt mërën, ose është i vramë. Dhe kër është kap, tash në gjysën e shkallës për pjet, Tahiri e ka përcjell nga një distancë për 2 metrave pej në altit, ka qitë, ka godit, ka vra, edhe këtë të tretin. Nërtet i treti special, i katërti në tënësi. I katërti në tënësi. E, në atë njëri, në atë rëmuji,
me qina mija fyshek vjetë zbraz, me përdojnë mjetëve pirotehnike, kanë hy, janë përvjedhë, në përtim, janë përvjedhë 2-3 policë vendas, janë përvjedhë, janë hynë përderë kryesore, shpisë, edhe i kanë zerë 2 gratë e Tahirit me fëmijë. So është e vërtet që i kanë dojnë vetë ato. Policia vendas e i kanë zerë, ndërsa Tahirit ka qenë në katë tepër. Nuk ka ditë që gratë e fëmijët i nëzurën policia. Dhe më thonë, familjën e Tahirimis, fëmijët, policët shqiptarë janë ata cilët kanë hyrë në brenda. Edhe i kanë zerë, i kanë qitë për jashtë. Jo të njësi se Franz Kosit, komandantit policisë njësisë speciale. Se kanë pytë Francën, se kanë pytë, e një i kanë zerë. Dhe kemi pasë policët të tilë, se kanë pytë pas taj njësisë speciale. Po, është një qudi e madhe. është harru një thmi në djepë, një thmi i vogël, dhe është qudi si ka përjetuaj 5-6 orë, në në tim i gjallë, është harru, s'ka në mujtë me nëzirë këta, apo është harru. Dhe kërë ka nëzirë mërami, shloshtë e mirë të mija. Qëka ndodhë? Gjatë kësaj shtemje edhe nga taj, edhe nga policia, Franz Kosi hinë në shpi, se Tahiri gjysin e shpijës përdhese e ka pasë shpi në zjeme, si thonë edhe i farë dhe vahoni, gjysa ka qenë ahër. Ka hi e ka po njërin në gazhët. Pas ka pas hy në përtim, pas ka pas dalë në bihu, plaku, ma që që ka po vrasin, në përtim të dalë, është të rjek zvarë, o hi në shpi, o më shef në gazhët. Franci ka shku dhe ka vra. Në gazhët. Të shtrirë, të plagosur. Në plaku. Ndërsa, Tahirimi, ha? Dhe tash. Vrasja, shtenja me armë, reciproke nga Tahiri dhe nga Nebihi, edhe nga policia. Luftë të vërtet ka zgjatë 15-20 minuta. Hiqë më tepër? Hiqë më tepër. Dhe një qëtësi. Ty ditë tash, ty mës pas informata që ka ndolli fati Tahirit, a është i avilanosun, apo avran, ka të nepër. Thirët një mjetë special ushtarak, se vili thonë bërbër në oklop në vozilë, bëvë. Një mjetë i blindum ushtarak, me një mitrëllëz të kalibrit malë, ka arë pej Prishtine, nuk di pej kohet ka arë, dhe ka shti në drejtim të shpis, me qina fyshekje në zbraz, e ka godit edhe shpin edhe me fizikisht, me automjeti për me rënu, po shpia ka qenë pej tullave të vjekuna, ka qenë rezistente. Ka ndollë, ka ardhë mramja, qëtësi, kur ka ratë terri, rrethi i gjanë një shpis, ka qenë aktiv akoma për policis. O pa një siluet që i dulë për shpije, në për robër, e është një arë në robër e ti, e ka pa një siluet që po të delë, po dhe me dalë, mu lërgu për shpije, kanë shtime e armë, e kanë vra, kur kanë qyrë Tahiri.